Bashkë, por asgjë nuk ka ndodhur në qeverisjen e tij. Mashtrimet janë rënduar edhe më shumë që kur mori të gjithë tepsinë e pushtetit për vete. Ju ftoj të ndiqni një nga mashtrimet e kryehajdutit të qeverisë që i përket fundit të vitit 2017. Nuk mund t'ju premtoj që në fund të këtyre katër viteve paga juaj do jetë shumë afër times, por mund t'ju premtoj këtë gjë, që imja nuk do rritet, ndërsa juaja do rritet çdo vit. Por, të gjithë e dinë se Edi Rama gënjeu. Vitin që shkoi, as pagat e mësuesve, as pagat e mjekëve, as të administratës nuk u rritën as edhe 100 darë. Për ta nuk u dha as një shpërblim, sepse mirëqenia dhe trajtimi dinjitozit tyre nuk është as pak pjesë e agendës e Edi Ramës. Njerëzit për Edi Ramën janë vetëm objekte elektorale që ose duhen blerë, ose duhen mashtruar. Disa muaj më parë, Edi Rama premtoi sërish se pagat e mësuesve, mjekëve, punojësve në shëndetësi dhe ushtarakëve do të rriten duke nisur që nga 1 prilli i këtij viti. Le të dëgjojmë premtimin e tij. Kemi mundësinë të bëjmë një rritje duke nisur nga 1 prilli për mjekët, për infermierët, për mësuesit dhe për ushtarakët. Por sot jemi më 4 prill. Në telefonin tim janë me qindra mesazhe të mësuesve, mjekve, infermierve, që shprehin revoltën e tyre për mos mbajtjen e premtimit nga Edi Rama. Partia Demokratike e di shumë mirë se qeveria po fsheh gjendjen e vërtet të financave të shtetit, se kontrabanda dhe korrupsioni në dogana e tatime gëllojnë dhe në ark nuk ka para mjaftueshëm, sepse muaji mars është mbyllur me minus, por në të njëjtën kohë rreth 60.000 mësues, mjek, infermier, punonjës të shëndetësisë, ushtarak dhe familjet e tyre nuk kanë pse të vuajnë pasojat e korrupsionit galopant të qeverisë së Edi Ramës. Partia Demokratike shprej keqardhjen veçanërisht për përdorimin e rreth 35.000 mësuesve si objekte elektorale. Mësuesit në dorën e të cilëve janë fëmijët tanë dhe ardhme atyre meritojnë të trajtohen me dignitet dhe jo si pas logarive për vota të Edi Ramës. Gjatë qeverisjes së tij, paga e tyre ka pësuar një rritje minimale në këto 6 vite. Ndërkohë që gjatë viteve të qeverisjes së Partisë Demokratike, pagat e mësuesve më shumë se u dyfishuan. Paga e mësuesve duhet të rritet tani me njëherë pavones dhe jo të pritet afrimi i zgjedhjeve. Zgjidhja është fare e thjeshtë. Qeveria të nxjerrë që sot një vendim me fuqi papraveprusë në mënyrë që rroga modeste të përfitohet që prej datës 1 prill dhe as edhe një ditë më vonë. Mësuesit kanë vetëm një alternativë të besueshme dhe ajo është alternativa e Partisë Demokratike. Ne e kemi të qartë vizionin tonë dhe kemi edhe vullnetin politik për ta zbatuar ato. Mbështetje financiare për arsimin, shpërblim dhe rritje pagave për mësuesit, investim për infrastrukturë moderne, subvencionim të tarifave të studentëve, stazh të paguar për mbi 10.000 student çdo vit. Partia Demokratike ka të gjithë vullnetin për të nxjerrë sistemin arsimor nga kriza dhe për të shkuar me vendosmëri drejt zhvillimit. Faleminderit.